besoj se nga informacione besoj se nga informacione të pjesëshme ose të copëzuara që paraqarkullojnë ndjej që duhet të sqaroj disa gjëra. Së pari, SASPAK nuk menaxhon fondet huaja, nuk bën tendera, koordinon financimet e huaja për qeverinë. Së dyti, në kohën që kam qenë ministër, po dhe më pas, edhe sot, nuk kam patur dhe nuk kam asnjë interes ekonomik dhe ose financiar me asnjë sipërmarrje farmaceutike në Shqipëri apo me pronarët e tyre. Unë prej vitesh po përballem me këto çështje dhe jam i hapur ndaj drejtësisë, edhe në funksion të veprimeve djeshme u bë një kontroll në banesën time, siç e dini, nuk që nevoja të thrisja avokatin, sepse ato çfarë ka një familje normale, jetesa apo sënde pune, u gjetën aty. Ndërkohë, siç ju e dini, unë çdo të premte në zbatim të një vendimi të datës 29 dor, paraqitem para hetuesve në një procedurë që ju e me sa besoj e dini që është procedurë e thjeshtë për çështjen e quajtur të sterilizimit, ende pres të kuptoj se kush është faji që kam bërë, përveç sa atyre që mund të jenë interpretime subjektive, sepse deri tani nuk ka asnjë prov faji, siç edhe unë besoj se nuk ka dhe besoj se sterilizimi është gjërat më të mira që janë bërë në shëndetësi, por pa dyshim në sistemin e drejtësisë, edhe unë jam interesuar të pres vendimin e gjykatës. Sigurisht që ata që erdhën bën kontrollin, më treguan një vendim gjykate në procesin e një hetimi që bëhet në një personi tjetër. Besoj se është momenti për cilën njerëzisht dua t'ju uroj vitin e ri. Gëzuar vitin e ri. Me check-upin apo është një hetim tjetër? Çfarë nëse mund t'ju uroj gëzuar vitin e ri, shëndet në familje. Faleminderit.